Faza e grupeve të UEFA Champions League dhuron gjithmonë emocione, të cilat shtojnë gjithnjë edhe më tepër pas çdo minute apo pas çdo sfide vendimtare për fatet e ekipeve pjesëmarrëse në këtë kompeticion. Në fakt të tillë ishte edhe mbrëmja me sfidat e luajtura dje, ku disa grupe u qartësuan e ndërsa të tjera u komplikuan edhe më tepër. Ndoshta e tillë mund të jetë edhe sot pikërisht me sfidën që ne kemi përzgjedhur të transmetojmë në ekranin e të gjithë shqiptarëve. Kështu që pa humbur kohë, ju prezantojmë të ftuarit e mi këtu në Studio Champions. E nisim me Kastriol Çaushin. Mbrëma, kënaqësi që jemi së bashku, na shoqëron gjithashtu Ardi Cani, kënaqësi që këtë të mërkur jemi së bashku, në të djathtën time, si gjithmonë, Alban Tafaj, kënaqësi që në këtë të mërkur jemi së bashku dhe në Studio Champions na bashkohet si edhe këtë të mërkur Elton Marine. Do të diskutojmë gjatë për sfidat që do të luajnë sot, por fillimisht do të ndalemi tek sfidat e luajtura dje. Kastriot, e gjithë vëmendja duket sigurisht në Milano dhe një përmbysje dhe një rezultat i mirë, le të themi për Milanin pas një periudhe të vështirë. Kishte ndeshje të tëra që Milani kishte defekte në lojën e vetë. Defektet që vinin edhe nga loja, edhe nga mundësia, por edhe nga formacioni munguar. Mua më duk mbrëm se formacioni pothuajse u kompletua, kishte një shpirt i jashtëzakonshëm, u kam pas disa tifoz që ishin mbrëm Milano dhe shpirti i Milanos, gjithë Milano dje zihente, dhe gjithë vëmendja e jo vetëm e milanistëve, po edhe e Milanos edhe e Italisë përgjithësisht ishte tek ajo ndeshje. Tek sfida. Dhe kështu që përpos lojtarëve që hynë në fush, si Loftus-Cheek apo edhe lojrës të mirë që bëri edhe Leao pas shumë ndeshjeve, ju shtuva dhe kjo frymë e Milanit dhe unë besoj se arritën një rezultat pozitiv që ju jep shumë shpresë. Kam dy ndeshje më të mundshme për të fituar, një ka Dortmundin brenda dhe luajnë jashtë me Newcastle. Më duken dy ekipe që mund të përballohen edhe Milani të zëj vendin e vet atje ku i takon historikisht por edhe aktualisht. Tafaj, sukses jetik për vazhdimin e grupit, për të qenë sakt edhe pas fitores së Dortmundit, katër skuadrat ndajnë nga 3 pikë. Normal, unë do të shtosha fjalëve të Kastrit që ishte treni i fundit bendoj për mos ta komplikuar deri në fund grupin. Paktën për Milan. Milani është një skuadër e cila normal është e projektuar paktën për lojtarët që ka, me gjithë mungesat që ka pasur, nuk ka qenë kursesi e plot. Normal dje mori një fizionomi dhe fytyrën e vet kjo skuadër dhe mendoj që kishin trajnerin e fundit për të vazhduar dhe për të shpresuar për ta kaluar grupin, sepse është një skuadër që paktën tek grupit duhet ta kalojë dhe kështu bëri. Dhe dyja skuadra dhe Dortmundi me fitoren 2-0 normale, konsolidov vlerat e veta, është delikate ndeshja që të bëj me Milanin, por që e shikoj një Milan me ardhjen, me organikën e plotësuar në radhë parë, por dhe me Leao disi komplet ndryshe nga i Leao që e diskutuam këtu gjatë një lojtar protagonist i kësaj skuadre, por kursesi me i dhenë me qenë rezultativ dhe i në momentin e fundit, pra më shumë knaqte veten e vetë se sa skuadrën, kështë e këtë herë pa një Leao i cili ishte i impenjuar komplet për skuadrën, që ofë dhe mbështetën me Zhiru, pra një dyshe, që për mendimin tim... Po ishte dhe sfidë vendimtare, kështu që... Që për mendimin tim është një lojtar i domosdoshëm i kësaj skuadrës, me gjithë formën e mirë të Turam, por do të thosha që është një skuadrë që besoj e kalon grupin dhe të dy ndeshjet e radhës i ka në base të kaluar qytetin. Ardi, suksesi ardhur edhe nga zgjidhja e Piolit për të pritur këtë radhë. Shikom, ka që përmendi pak, domethënë, pjesëmarrjen e Loftus-Cheek në skuadrë, për mua ishte arma kryesore që zotëroj me sfushën, bashkë me ndryshimi që Pioli bëri në vendosjen për parë mbrojtjes të Reinders, që ka bërë dhe një super ndeshje. Musa e dim që është një lojtar që vrapon shumë dhe bën këtë pjesën tjetër e mbulimit të disa sektorëve domethënë në fushë. Bën kilometra, no. Po, patjetër, dhe ajo që pastaj bëri diferencën është forma e zakonshme e Leao, sepse prat punë është aty. Dhe ai me një imazh krejt tjetër, se duket, nuk besoj se ka pasur. Ishte dita me hënë e ti. Jo, më kënaq më shumë vetëm se sa vetë skuadra, se shkon deri në momentet e fundit dhe nuk shtyt deri te goli. Ai është një lojtar i bukur në fund të gjithë debatin kështu për ta provokuar. Pjesën e parë bëri Milanin Europian dhe mbas golit dytë bëri Juventusin Italian. Pa tjetër që po, kjo vjen dhe nga statistikët, nëse po që të më në zotrime e Tobit në pjesë në dytë. Po të anin të gjem pakartin po? Në pjesë në dytë si të mos kishte në zotrime të Tobit nga Parisi,
Edhe pse me zotrin e topit, edhe pse me parazikshmërinë, vetëm një gjuhë e import, kështu që ai qarkullim topi që është i vagët dhe i cekët si puna e Barcelonës dje, po njëta gjë, pak a shumë. Menaxhimi skuadrat e mëdha, po menaxhimi në rezultatin gjithmonë skuadrat e mëdha, po. Kështu që Milani dje, Milani dje është perfekt edhe kjo mbrojtje që i bërin thonë sepse ishte shumë i shpejtë në kundërshtim, mos ta mos harrojmë që pati edhe raste të tjera, domethënë por që mund të risk shumë të madh në pjesën e parë sepse luajti në futboll totalisht të hapur dhe super ofensiv. Ishte vetëm mënyrë që të shënonte golat. Mos harrojmë që në një moment tranzicioni erdhi Kornia, nga cili u ndëshkua, për shkak të le të themi kësaj pafësisë si një skuadër që nuk di të mbrojë cinikisht fort Milani dhe duhet ta pranojmë këtë. Edhe kush ja bëri golin? Ai që s'do ta shënonte. Ai që nuk do ta shënonte. Eton. Milani si besoi. Është bërë dy herë, është bërë dy herë keq mbrëm. Se ja bëri edhe golin, ja bëri një injinderist. Për të parë pak edhe grupet e tjera, Lazio që reagon pas humbjes në Holandë dhe rimer vendin e dytë në grup. Për të qenë sinqert, nuk mendoja që Lazio do bënte një rikthim pak në nivel mental, sepse javët e fundit ka vujtë shumë skuadra e Sarrit. Edhe ndeshja e parë që ka luajtur në Holandë kundër të njëjtit kundërshtar ka qenë, le të themi, katastrofale për ta. Por është kthyer le të themi bomber i skuadrës, Immobile. Është një skuadër që duam apo zonë ne varet nga Immobile, edhe pse ai ishte në fundin e ciklit si lojtar. Por rastet ishin 4-1 për Po. Është kjo menaxhimi që tha Albani që në momentet e caktuara kur duhen pikët mbasi shmoni një gol, trajneri italian dita bën shkëlqyer. Sidomos Sarri që është një nga pionerët e defensivizmit në Itali, për shkollën defensive është një nga trajnerët më të mirë që e kuron fazën defensive, jo më kot vjet ka qenë mbrojtja më mirë e kampionatit, kështu që nuk e kisha merak të pjesën e defensivizmit për të mbrojtur. Ajo që duhet të bënte Lazio që shënonte një gol, ndoshta shënonte edhe një tjetër, por gjeti një skuadër dinamike. Skuadra kundërshtare ishte shumë dinamike, ashtu siç e the ti, ishin raste që ishin edhe për ata. Mirë, por fati triumfoi me Lazion dhe ky 3 pikë ishte shumë i rëndësishëm për vazhdimin tej. Nga ana tjetër Kastriot, ndërkohë që kemi të kualifikuarat e para, ndoshta pa surpriza, Manchester City dhe Leipzig janë të parat që kalojnë nga grupi. Po, edhe kur kemi thënë që këto dy ekipe kemi parashikuar Interin sonde, natyrisht që Reali po ka një ndeshje të thjeshtë. Domethënë, për në gjysmën e rrugëtimit kanë dalë ato ekipe që ne kemi. Nuk ka deri sot. Nuk ka asnjë surprizë. Surpriza e vetme është që Napoli vazhdon të jetë 1-1 me ekipin që ka 12, jo, luftojnë shumë për vendin e parë. Okej, po është rezultat që sido që të jetë Napoli me Realin Madrid do kalojnë, nuk është rezultat deprimues për Napolin. Sepse nuk e vënë presion Napoli, e parë që ato të tjerë s'kan pikë. Po kalon një mini krizë edhe në kampionat, nuk është atje ku ishte, ka 7 pikë më pak se vjen. Mini krizë është 2-2 me Milanin nuk quhet mini krizë. Mirë. Barazoj me një ekip që ka bërë 12 humbje në kampionatin gjerman, është pothuajse në fund. Ka 12 ndeshje të humbur, edhe të barazoj sot. Duket një pas sigurisht ka shkuar Bonucci aty. Sigurisht ka shkuar Bonucci. Një pas fatsi i Napoli deri në këtë minutë që po flasim. E përmend Ardi pak më herët humbjen e Barcelonës, që duket sikur i hap garën për Kreu. Në mëshë e dieshën fakt është se Albani tha, kjo është surpriza domethënë në Gjermani, ndeshjen e Shakhtarit me Barcelonën. Dhe vetë trajneri pastaj mas ndeshjes e pranoi që kemi luajtur shumë shumtuar, jo keq, por shumtuar. Dhe ka disa ndeshje në Barcelona që në Champions League nuk është se po ose edhe duke edhe do marr dhe dy vitet e fundit, vitin e fundit sidomos, apo dhe në Europë nuk është se ka bërë mirë me Xavin trajner. Nuk është e Barcelona e shkëlqyshme që e mësuar të shikojmë. Në kampionat patjetër që ka ato të vetat, unë sinqerisht edhe në kampionat të shikoj Xavin pak më tepër agresiv se ç'duhet si trajner, edhe me të tjerët, domethënë po bëhet një Cholo Simeone i dytë, domethënë në Spanjë me ato duke marrë me Rabiot, duke marrë me lojtarë të tjerë kundërshtar, që nuk i takon këto lojtarë të madh domethënë të merret me këtë. Dhe loja tregon, patjetër ai po thotë po vjen Barcelona e madhe. Janë orët e punës mungura, do mesoj dhe ai do menaxhohet me kalimin e kohës, nuk është trajneri, mos e thonë që trajneri edhe lojtarët i katërin. Shikoj, ke qenë trajneri lojtari i madh, nuk do të thotë që do bësh patjetër trajneri i madh, do të thotë. Kështu që janë orët e punës ato që përcaktojnë pastaj. Po do të bësh përgjigjen pastaj. Sepse lojtarët e rinj normal janë një çike vështirë dhe të në botkuptimin e kësaj Barcelone të dikushme. Pa ato nuk kanë hijen e Barcelonës atëshme, po janë shumë të ri për ta bërë atë lloj Barcelone. Normal këtë lloj presioni e ndjen trajneri i parë sepse ka qenë pjesë aty dhe ai këtë ndjekun ndërmjet dy Barcelonave, ai vu më shumë nga të gjithë. Mirë, kur kemi parashikuar
Normal, modestisht, a ekipet që do të shkojnë deri pothuajse në hapet e fundit nuk e kemi vënë Barcelonën. Pikërisht për këtë arsye. Po një 6 muaj që kena fut pak. Eksperjenca e tij. Një 6 muaj që kemi fut. Ekipi krejt i ri, pa eksperiencë, kupa e kampioneve ka. Atë them pra, ajo një hap tjetër. Ka një mungesa Lewandowski, domethënë që ka qenë, nuk ka qenë gjithmonë në formën e tij më të mirë dhe ka qenë, nuk ka qenë prezant, ka ndikuar te gola patjetër po. Ati Shishin ka bën mirë edhe ne ke grupi se në Polonis ka qenë gjë. Do të ne luajmë. Kemi diskutuar deri në këtë moment për sfidat e luajtura ditë, ndërkohë që ka startuar mbrëmja e sfidave të sotme me dy sfida, Napoli Union Berlin që është duke u luajtur në këtë moment edhe shënon rezultatin barazim 1-1, e ndërsa Tafaj Real Sociedad Benfica është duke fituar Real Sociedad me rezultatin 3-1. Përbashkë. Pra, bish më pak për Benfica, sepse Benfica kemi vënë ke këto skuadra që luajnë bukur futboll. Edhe që bën surprizë. Dhe normal, po që Forca Sociedad normal nëse ndjekim dot me pa dhe imsisht si po zhvillohen lojën, por që më habit pak në rezultat 3-1, pse është 3 gola. Por nga sa tregohet nga statistika do të tregohet që ka qenë një lojë shumë sulmuese e bukur nga dy skuadrat, domethënë me sulme me shumë. Benfica është një skuadër që luha hapet normal, nuk është se ka ne. Se vetë gola tregojnë 3-1, 4 gola dhe ka shumë sulme, shumë raste dhe Benfica, por ashtu që thotë Toni që Sociedadi është shumë është i fortë. Si vjet është rritur shumë, sidomos është kocka fort normal. Dy sulmuese dansori ka shumë mirë, shumë të shpejtë. Do të lojë një kundër një janë mbretëri. Rezultati më bën pak sot 3 gola. Ky rezultat e intrigon shumë. Loja e hapur, besoj do të jetë loja e hapur. E intrigon shumë ndeshjen që ju keni caktuar të shikojmë sonte. Dhe pikërisht tek ndeshja jemi tani. Diferenca prej 3 pikësh që ka Reali me Interin, e bën që Interi të jetë detyruar të fitojë. Thash ka shumë rëndësi vendi i parë dhe vendi nuk ka rëndësi detyrim plus për këto dy ekipe se kanë. Por kapja e vendit të parë në short të ndesh gjithmonë nuk është e thënë. Me të dytën e grupit tjetër. Kështu që Interi ka bërë, me sa di unë, do flasim më vonë, vetëm një ndryshim në formacion. Pa diskutim që do flasim më vonë. Por e ka marrë shumë seriozisht edhe gjithë dervistat që kanë bërë janë që janë të fokusuar dhe këndeshje që do të luhet me një ekip që ka fortë, ka rinjë, ka rritëm. Ta shohim mirë së bashku se çfarë kanë thënë protagonistët, pra besoj e kuptuat, transmetojmë sot Salzburg Inter, ndjekim se çfarë kanë thënë protagonistët dhe rikthehemi sërish në studio për të komentuar. Jemi rikthyer sërish në studio Champions, kemi ndjekur kështu fjalimet e protagonistëve Kastriot. Ndoshta nuk të pëlqen dhe ai shumë, po Inter e ka nisur shumë mirë këtë sezon. Jo, është me gjë italiane. Un jam edhe me Cremonezën, të kam thënë. Edhe po është ekip italian. Ta morën vetë me Cremonezën. Ka nisur mirë dhe kampionati. Interin e kam thënë që në fillim që unë e vënë nga, domethënë, po su ndesh me ndonjë ekip surprizë deri gjysmëfinale ndoshta, po edhe në kampionatin italian shumë të fortë. Ka një përbërje shumë të mirë, është bërë ekip që ka marrë eksperiencë dhe agresivitet, edhe luan si askush besoj në Evropë nga krahët. Të dy krahët i ka dy lojtarë që japin krose pa fund, dhe lojtari i ri që ka ardhur, që unë nuk turam, që nuk e shikoja kaq, besoj se bën më mirë se sa Dzeko, apo dhe kush ishte përpara. Edhe Lukaku. Kështu që unë them se Interi në qofë se nuk pëson në një dëmtim të lojtarve shumë të rëndësishëm, si Çanoglu, apo Barella, mes fushën e ka absolutisht top. Kështu që unë them se është një ekip shumë i mirë. Po, Mari. Super ekualuar. Po, 6 fitore në 7 takimet e fundit. Sepse, pravë, rezultatet e tregojnë këto dhe... Si që përtoshim gjatë publicitetit, kur fituan dhe ndeshen me Atalantën, që ishte ndeshja me dobet e Interit në këto javë që kanë luajtur deri tani, se luajti dhe mirë. Me Atalanta që ishte në nivel fizik shkëlqyer, kjo të tregon që kjo skuadër ka forcë. Ajo që thotë Kastriot është vërtet, eksperienca e kësaj skuadre është e madhe, jo vetëm në vitet që kanë mbi supe, po kanë 3-4 vjet që janë bashkë, një grup super konsoliduar dhe ajo që është super pozitive është që ardhit e reja janë integruar shumë mirë. Domthonë, ty sot trajneri të ndron Di Markun, fut Pedro Auguston, nuk ka ndryshim. Djali jon Aslani futet vend Çalhanoglus dhe nuk duket ndryshimi sepse është rritje zakonisht. 50 metra futet vend Dumfries nga krau tjetër Darmiano apo lojtari tjetër i radhës nuk ndryshon asgjë. Ndrohet Sulmusi, okay, Arnautovic tani është i dëmtuar, po mund dali Turan futet ai, Zvonson del Lautaro futet
Sanchez është një skuadrë që nuk vuan, sidomos nivel defensiv, pastaj është shumë fort, ka një blok fort që në mbrojtës të tre që në mbrojtësit, dikujt i duken të ngadalë, po janë tipik mbrojtësa të stilit italian që nuk të lënë të marrësh frymë sepse luajnë shumë mirë. Kjellini, si Kjellini, që nga dalë kopi e klonuar, e klonuar e Kjellini. Fix, po të hymë skemës me atë 3-5-2-shin që kanë klasike, zakonisht të skuadrat, cilat që mendoj që të kenë një mesfush solide dhe të fort dhe të shofin vetë për para, Inter është nga interpretuset më të mirë të kësaj dhe skeme, mase kimia që ka zjedhë trajneri me skuadrën, por duke pasur gjithë organik, sepse mbi gjitha është organika, nuk ka skuadrën botë që të ketë rezultatet mira dhe të vinë nga një grup i cunguar lojtarë. Organika është ajo që të ma, sepse në një moment ka lojtarë që mund të cedoj, ka një lojtarë që mund të dëmtohet, ka një lojtarë që mund të dënohet, dhe ti s'ke mënyrë, ti si trajner nuk ke aftësinë e duhur për ta ndryshuar skuadrën. Kurse fizionomia e kësaj skuadre besoj është nga më të mirat kampionati italian, u bë vite që po na mëson me lojën e saj të mirë. Para disa viteve kemi diskutuar dhe Atalantën që ishte një skuadrë që prodhonte futboll të bukur. Kishim në form Napolin, por Inter është nga ato skuadrat italiane që po e mban flamurin italian paktën të lartë dhe është skuadrë që e shikojmë në kaçe, besoj hyn tek skuadra që do të jetë patjetër. Ardi, do shohim pak më vonë formacionin, do e komentojmë së bashku, por duket pak në vështirësi në krahun e djathtë, ndoshta me dëmtimin e Pavard dhe Dumfries. A përmendën dhe kolegët domo këtu që nuk i mungojnë alternativat, por në mbrojtjen me tre sot më ndoshkë informacione, por pritën një ndryshim atë që ka sot i thënë, domethënë, sepse pikërisht prej Pavard është një mbrojtës i ri i cili do debutojë besoj sot në Bisak. Jo, është i dëmtuar Pavard. Jo, i dëmtuar. Jo, Bisak, po them. Aha, po. Që do të debutojë. Do të debutojë Pavardin. Më fal. S'ka problem, po kështu që nuk mungojnë këto, kështu që nuk besoj se do jetë një biles kokçare më madhe Inzaghi, ato që edhe kolegët e thanë. Është pikërisht për zgjedhjet e lojtarëve informacion, sepse ka shumë zgjedhje ndërkohë. Ka shumë alternativa. Plus që kemi edhe kthimin e Arnautovic, domethënë, a shoqë kanë bërë apo jo? Arnautovic, po që kthehet. Po Damianin e ka, kështu që s'ka lidhje me Arnaut, po jo, fati edhe po nuk i mungojnë domethënë alternativat e Inzaghit kësaj radhe, ajo që unë domethënë pres është që është vërtet neshe vështirë, sepse duke parë parasysh neshen e parë në Milano, ku le themi bërë një paraqitje shumë të mirë Salzburgu dhe mund të merë dhe barazimin në atë neshe, nuk është se mund të ishte çudi domethënë. Kështu që edhe sot me 30,000 tifozë që kanë stadium dhe me këto ecuri të mirë që ka, kjo skuadër mund të ketë edhe favorizimet e vetë. Kjo skuadër me këto le themi gjysmën e ka ballkanase, kroat, bosnjak, serb, lojtar 20-21 vjeç, që janë duan të paraqiten sa më mirë në këto neshë të tilla të nivelit lart, por sepse ky është dhe plani i Strasbourg fatikisht domethënë, të marrin lojtarët i rrisi dhe pastaj të shkojnë nëpër shumë ekipe, nëpër shumë ekipe të tjera. Kështu që në këtë kontekst them që neshë do jetë e vështirë. Nuk po them se Endri mund të humbë, por neshë do jetë e vështirë. Kanë forca, ata kanë rinin, edhe s'kan asnjë. Kanë shumë mirë fizikisht dhe vrapojnë gjithë. S'kan presion rezultati ato. Një presion. Kastriot foli gjatë për Interin, por e sheh që mund të korë suksesin e rrugëtimit të sezonit të kaluar. Mund ta bëjë edhe këtë vit apo vëmendjen do ta ketë përqendruar në kampionat. Unë jam supersticioz edhe ashtu. Zakonisht ham sysh. E shikoj shumë të fort. E kam thënë një ditë në parë që kemi arën dhe emision, që e shikoj një ekip që ka hap gjatë, ka hap konkret, edhe këto që thamë, që ka dy ekipe, edhe lojtarë që ndrohen, po të shikosh, se nuk uzun në gojë Fratezi që luën sonde, është lojtarë komptare. Po prandaj e ti, ka dhe eksperiencë, ka lojtarë. Edhe lojtarët që dëmtohen, zëvëndsohen nga lojtarë komptaresh. Dhe e shikoj një ekip që thash dhe njënë, qofse nuk i del City për shumë, gjatë rrugës, pa them. Por në rrugëtimin e ti e shikoj një ekip që të pak të ndej në katërshe, mund të shkoj, sepse do të ndeshet gjithmonë qofse del vënd parë, se Atletico, këtë Real në Societatin e ka në Milano, pra mund të ndali pari në grupë që të ndeshë të një ekipit dhe e shikoj që mund të ecë. Mirë, sukses, është edhe në top 4. Pastaj shkurti marsi është të tjetër gjë mos harro. E përmendëm pak Marini pak më herët edhe filozofinë të dyave skuadrave, Inter i bazuar tek eksperjenca, nga ana tjetër Salzburg tek prodhimi i talenteve të rinj me dy filozofi të ndryshme. Si mendon që si do të shkojë? Ambicjet janë të ndryshme.
Interi është nga ato top klube italiane që ka kërkuar gjithmonë të ketë buxhetet larta për të qenë maja. Mos harrojmë që këto buxhetet larta këta i kanë kërkuar edhe në momente të vështira, sepse nuk është ekonomikisht po lulzojnë. Është një skuadër që ka krijuar le të them probleme edhe me fair play financiar, po drejtuesit e rinj janë munduar që të rrisin të ardhurat me këtë lloj pjesëmarrje që jep Europa. Kupton, të ardhurat mënda janë sot ku luajnë Champions League dhe shkon pothuajse deri në fund kompeticionit. Ndërsa Salzburgu edhe pse nuk mund të ketë probleme buxhetash, sepse është një kompani shumë e shëndetshme, nuk shpenzon shumë para, por shpenzon për prodhim lojtarësh. Amë është një kompani totalisht ndryshe, do të prodhon para nga shitje lojtarëve. Interi shpenzon, ndërsa ata prodhojnë. Mos harrojmë aty që te Salzburgu, se nuk e përmendëm, është një djalë shqiptar, Dion Kameri, që për fat keq sot nuk luan se është i dëmtuar, por është një nga talentet më të mëdha të ekipit, është datëlinë 2003. Ka 2 vjet që kur janë vende kaq shumë të mëdha. Ka 2 vjet që luan titullar të kësaj skuadre dhe më kujtohet ku drejt Milanit ka qenë më i miri në fushë ndeshjen e parë të sezonit kaluar kur ka luajtur Salzburgu me shqiptar apo shqiptar kur? Shqiptar, shqiptar. Jo, jo, nga Kosova, po nuk dihet, s'ka rëndsi. Jo, s'ka rëndsi. Jo, shpresa është për të ardhur ekipet tona apo Kosova. Shpresa momentalisht është gumuar nga Unia e Austrisë, kështu që janë pak të vështirë në procedura më të vështira. Ajde, shohim së bashku formacionin e Interit dhe komentojmë bashkë, shohim një mbijetjen që ka vendosur të zbrez Inzaghi, na ndihmon regjia me pamjet, ju lutem. E kemi gjithashtu edhe në të djathtën, ju lutem regjia, ndihmojmë Ardin, e kemi këtu Ardin. Luam pikërisht me këtë një mbijetje, si të duket, Ardin? Po, ashtu si që parashikuan, do të thonë në treshen e mbrojtjes arrestohet Bisek, një lojtar 22 vjeçar që ka mbrellur shumë fakt në pushimin e ekipit dhe tani është në një ekip që do të tregojë domosdoshmë ai veten e tij. Do të tregojë ai veten e tij. Për ta mbrojtur ai ka vënë në kopje Darmianin, e kupton? Se kjo është patjetër sepse ai në fazën defensive ai kthehet në një 5-3-2, normal. Në një 5-3-2, por mos harrojmë që edhe Bastoni përkon një formë shumë të mirë, pra një 3-5-2 e klasike e Inzaghit, edhe kjo është ajo që e ka bërë këtë skuadër më të fortë sepse po luan gjithto paktën me Inzaghin gjithë në këto 2-3 vjet të fundit me të njëjtën skem dhe lojtarët ai ka përzgjedhur, si më thon, për atë sistem që ai që luan. Por ajo që kalon pushim, që mund shikohet shumë thjesht, domethënë është Lautaro, i cili është mund të vuajë në sulm çan me Lautaro në sulm. Nuk besoj, nuk besoj do të deklaroj edhe Barella. Edhe Barella që mungon, po flas në sulm. Por Barella është De Vrij që mund të lundë formacionin. De Vrij nuk është se ka qenë lojtar stabë, domethënë thonë çan të lojtar i cili ai që mendoj unë që është pak i përdorur është Klaisen, i cili po rri akoma në stol, nuk është përdorur akoma. Shpeshtë vështirë klasën që të... Pa tjetër, po shpeshtë që... Pjesë me njëherë të këtë grupë që është një kola udur. Pra, nuk pesoj së të duke brejnë në sumë, se të Alexis Sanchez përkallon një formë shumë të mirë. Pra, Turam, atë lojtarën e kanë stolë, për nësë dhe në në vitët, për gjithës e si ka përshtime që të dy këta në sulm me... Për ne Gullavarash e ka, besoj. Dhe loja është me dy pjesë. Lautaro besoj e ka për Gullavarash. Për Interin është më shumë se për çdo ekip tjetër loja me dy pjesë. Në kuptimin që mund ka zëvendësime ndryshoj. Por për shembull se e përmendën tonin në çfarë do nishte me Atalantën, ai ishte një komplet një veprim individual i Lautaros, goli i dytë, domun, një gol spektakolar që nuk mund ta bëj dot. E ka bërë Sanchez kur në kohën e vet më herët, po tani e ka shumë, ato të tillë gola nuk vijnë nga këta lojtarë. Më Turam është më shumë lojtar gati në zonë. Sanchez është killer i golit për punë. Jo, jo, dakor, po them ato till gola për të gjithë ndeshjen, siç ishte ai gol, është me gjithë njerëz. Marini, si të duket, luan me nga të dy krahat rezervë. Jo, jo, po se doja ta prek edhe pak të Alexis Sanchez. Mos harroni që Alexis Sanchez në ndryshimin e kontes ka luajtur me të njëjtin sistem loje. Kështu që është super kolaboruar. Lëvizjet janë pothuajse të automatike, kanë sjellë që nuk vuan ai në drejtim të lëvizshmërisë apo adoptimit që kanë për ato lëvizje automatike që kanë. Pozicionin e njeh mirë, pak pozicionin ka eksperiencë, është lojtar shumë i shpejt në tranzicion, për shembull pozitiv në kundërshtulm, se neve përdorim sik këto termat modern tash. Në kundërshtulmin e pastër për lojën e gol që bëri lojtari të zgjidhin ndeshjen që do të mbyllen. Nuk e bën dot Sanchez. Shiko, Alexis është tjetër lojtar, nuk e ka të fortën fizike të Lautaros, po është lojtar që në zonat ngushta për shembull është të krijon probleme. Do të thotë është zgjedhur kë, do të themi, është studiuar te mbrojtja e Salzburgut dhe ndoshta ka zgjedhur këtë lojtar, nuk besoj se ka përshtypje që ka në pushim më shumë se sa po. Pushim. Jetojmë në epokën kur ka 5 ndryme një trajner dhe 5 ndryme japin mundësi super zgjedhje për të lënë pushim për të ngjuar forcat. 50% e skuadrës ndrohet pjesë në dy. Janë sulmues, janë të krijuar sulmuesët, janë sulmues që shënojnë golin, janë sulmues që e prodhojnë golin.
Lautaro hyke ke sulmuese që përveç e shënon dhe e prodhon vet. Është ai rasti që e përmendëm pak më parë. Sanchez lojtar që e shënon golin. Pra, janë dy forma ndryshme lojtarësh, por të dy normal që me këtë organik që ka, me dy pjesë që ka dhe pesë lojtarë që kanë drejt ndrohen në tre pushime të mundshme, është çdo gjë e arritme për Interin që të jetë gjatë gjithë kohës në kontroll të rezultatit pozitiv. Kastriot, përpara si të komentojmë edhe formacionin nga ana tjetër të skuadrës kundërshtare, apo ta kemi gati ndërkohë Bayern Munich siguron një provë të vështirë për Salzburgun. Jo, jo, Bayern Munich siguron kualifikimin dhe duket sikur shansi fundit sot për United. Doja ta merja një herë fjalën të thoshja shumë ndaj të Interi, se sot po ti isha unë ai. Po ti isha ai që do përzgjidhja ndeshjen, natyrisht që do përzgjidhja Inter Salzburg. Por me një sy unë do ta shikoj në telefon ndeshjen tjetër. Edi pse si gjithmonë. Manchesteri ka një emër të madh. Po. Por që këto vite që nga Çeku i Gusari ka dështuar. Ka dështuar. Sonde shansi fundi të trajnerëve dhe ato përpara se bën ditë me trajnerin. Të fitosh me Kopenhagenin, një ekip shumë fizik. Kur Manchesteri ka treguar në kampionat që edhe me ekipin mesatare ka dështuar, më duket që është një provë shumë e vështirë Manchesterit, por është rruga e vetme, është rruga e vetme që duhet të zgjedhë, sepse s'ka rrugë tjetër përveç fitores. Duhet pas një sy me padat neshën në fakt. Po. Po ka dhe një avantaj nga ana tjetër, ai ndjekësi ose le themi skuadra që i bën luftë Manchesterit në moment që është Galatasaray luan me Bayernin, kështu që mund të ketë një shans të madh. Nuk na premton koha, kemi mbritur në fund xhirën e parashikimeve shpejt e shpejt si është ai sfidën e sotme Salzburg. Unë mendoj që fiton Inter. Fiton Inter. Nuk ka shaka nga Salzburg. 0-2 them unë. 0-2 për Inter. Për Inter. Okej, do ta shoh. Edhe unë fiton. Ka i gol për pjesëmit të Atalantës. Si ti edhe pak supersticiozë, më kurse na thua një nuk na thua një herë tjetër. Unë jam prerë të parë me Albanin 0-2. Shumë do jetë 1-2, po do fitoj Inter. Unë po dal që kontrapedal, po them barazim 1-1. Jep një barazim, interesant. Edhe do me promovuat edhe ekipin e Salzburgut për shitin. Do ta shohim sepse pas pak në ekranin e të gjithë shqiptarëve në RTS HD dhe në RTS Sport sfida midis Salzburgut dhe Interit në komentin Ervin Nikolla. Së bashku me Studio Champions do të jemi sërish në fund të sfidës për të komentuar çdo gjë. Shikim të këndshëm.